afat për zgjedhjen e presidentit, momentin që nuk ka dakordim për një emër për president, çfarë do ndodhte me këtë pozitë nëse UD e presidentit nuk fillon nga dita 1 me njerë pasi kemi edhe një kuvend të ri? Shikoni, derisa nuk konstituohet parlamenti, dhe të thonë asgjë nuk mund të ndodhë. As nuk mund të shpërndahet, as nuk mund të marrë ndonjë veprim. Parlamenti duhet detyrimisht se është obligim kushtetues të konstituohet. Përndryshe, pasi të i kalon 6 muaj, nuk parashihet ndonjë dispozitë në kushtetues që çka duhet të ndodhë. Të në raste pa precedent, të cilat kanë ndodhur në Republikën e Kosovës. Nuk kemi pas kësaj rastet e para janë, të cilat ne si hartues të kushtetues nuk kemi mund të i parashohim që mund të ndodhë, ose të vinë këto momente të cilat janë të pashpjegueshme. Pra nuk është parapar ky mos dakordimi partive politike për një figurë konsensuale për president? Po, nuk ka